Autoritetet në Kosovë përkujtuan sot për vjetorin e masakrës së Reçakut në komunën e Shtimës, rreth 25 km në jug të Prishtinës, ku në ditën e sotme të vitit 1999, forcat serbe vranë 45 banor të fshatit. E cilësuar si një nga masakrat më të rënda, Reçaku i hapi rrugë fillimit të fushatës 78 ditëshe të bombardimeve më 24 mars të vitit 1999, që detyroi tërheqjen e forcave serbe nga Kosova dhe vendosjen e trupave të NATO-s dhe administratës së Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Udhëheqës, institucionesh e partish politike bën thirrje sot nga Reçaku që të dënohen kryesit e përgjegjësit e masakrës. Ushtruesi i detyrës e presidentit të Kosovës, Vjosa Osmani, tha se Reçaku është vendi ku përfundimisht u dëshmua qëllimi i Serbisë për shfarosjen e popullit shqiptar. Dëshmitë e gjenocidit serb në Kosovë mund t'i gjejmë anëkënd vendit tonë. Prandaj edhe kur nuk është vonë që për këto krime të lahtarshme që Serbia ka kryer, të flasim çdo kund në botë dhe të kërkojmë që edhe bota t'i kthej sytë ka këto dëshmi të qarta, të cilat tregojnë se përderisa shqiptarët luftuan për ta mbrojtur pragun e shtëpisë, Serbia ishte ajo që e udhhoqi gjithë atë luftë me mendje gjenocidale dhe për fat të keq, duke mos kërkuar falje dhe duke mos lejuar drejtësim për këto krime, dëshmon që akoma po dominon kjo mendje gjenocidale. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti tha se Kosova do të vazhdojë të kërkojë drejtësi për të gjitha viktimat e luftës. Asnjëherë nuk do të prejnë të qetë këta trupa derisa ata që kanë kryer këto vepra nuk e marrin dënimin e merituar. E kam parasysh që drejtësia nganjëherë vonon, po jemi bindur që do të vendoset një herë për gjithmonë. Edhe ambasadori amerikan në Prishtinë Philip Kostner nëpërmjet një mesazhi në Twitter tha se qëndroi me Kosovën në nderimin e kujtimit të viktimave të masakrës së Reçakut, duke rikonfirmuar siç tha angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të siguruar drejtësi për familjet dhe të dashurit e tyre. 22 vjet pas masakrës në Reçak, Kosova po mbush 13 vjet të shpalljes së pavarësisë së saj, që vazhdon të kundërshtohet nga Serbia, e cila vazhdon të mohojë ato çfarë kishte ndodhur në këtë fshat. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.